Qeveria synon që të ulë përdorimin e parave kesh në ekonomi dhe për këtë ka hartuar një projekt ligj, që ka detyron të gjitha bizneset të hapin një llogari bankare në emër të subjektit. Për jashtim nga kjo nisëm do të bëjnë ato biznese me xhiro nga 0 deri në 2 milion lek në vit. Sipas të dhënave, parashikohet që janë rreth 40.000 subjekte tregtare që do të duhet të hapin një llogari në bankat e nivelit të dytë. Ne vendosëm në ligj detyrimin që tatimpaguesit që kanë status person juridik, pra që janë kompani, si dhe tatimpaguesit që janë persona fizik, tregtar, por me qarkullim 2 milion lek e lartë, të kenë detyrimin për të çelur llogari likuiduese. Pra, janë përjashtuar vetëm personat fizik me qarkullim 0 deri në 2 milion lek, që janë rreth 60.000 tatimpagues. Aktualisht, çdo kush mund të hap një llogari bankare, por ligji tashmë e bën të detyrueshëm këtë proces. E nëse nuk e zbatojnë ligjin, penalitetet arrin nga 50 deri në 100.000 lek. Nisma ende nuk ka marrë formë zyrtare, por parashikohet që ajo të jetë gati në pranverën e këtij viti. Sipas të dhënave të Bankës Botërore, surveit që kanë bërë ata, rezulton që 40% e tatimpaguesve të biznesit të vogël nuk kanë llogari. Ne në legislacion kemi detyrimin që transaksionet, pra shit blerjet nga një tatimpagues në tatimpagues tjetër, 150.000 lekë dhe lart duhet të bëhen nëpërmjet llogarive likuiduese. Pra, ky është një detyrim që ka qenë, është dhe do të jetë. Që do të thotë, nëse edhe një tatimpagues i vogël që është në 2 milion, do të kryej një transaksion të këtij niveli, ai detyrimisht duhet të çelë llogarinë likuiduese. Patjetër, duhet të çelët edhe me ligjin ekzistues dhe me ndryshimin që ne kemi bërë. Hapja me detyrim një llogarie bankare është një lajm i mirë për bankat që aplikojnë komisione dhe një kosto e shtuar për bizneset që do të duhet i paguajnë ato. Kjo nisëm është një detyrë e lënë nga Këshilli i Evropës, konkretisht nga Komiteti Manivel, i cili merret me masat kundër pastrimit të parave dhe orientimin e tyre drejt sistemit bankar.